Sëmë bera me sa prapa dhe me një video dhe mi këne. Okej, sëmë bera, nësë dhe me ba më shumë dosi që kemë sërë me bo like, share, subscribe, me në rani posht. Me në rani, do thët. Edhe po, posht në description i keni dy promo kode që muni mi përdor dy veta. Pe juve ka një promo kode, do thët. Për dy veta ka një promo kode posht. E keni në description, i keni posht description, do thët, promo kodat. Shkoni, edhe përdore një kodin. Do thët, kush e përdore i pare që aja merë promo kodin. Kështu që sëmë bera, mirë sërë dhët edhe me një video në Panda Skins. Jena në Panda Skins që sheni tupa i kena 3.999 euro, bruda. Që kena me lu sot në Panda Skins, po, kena me qëllë dhe të farë dojna paketi. Unë për shambull së mbira, sot ja kisha nis me një Star Trek që shtu, edhe ja kisha bo 5 sopa. 5 sopa dhe të 5 Star Trek-a, mi hop me në rani, ja bojna open, edhe shofëm qa mundët me na qëllu. Me na qëllu për shambull një vulkani shkon fantazi, po vulkani nuk na qëllon se, qëllon se është skinny roll. Amo neve edhe një Fire Serpent nga kish kry pun. Hec, hec. A, në Fire Serpent. Ajde në Fire Serpent. Jepi. Jo, 17, okej. Mas i kena bo 17 euro, shpejt, unë ja kisha bo qështu. Dhe co pa bam, edhe thom all or nothing, bravo, njo. Edhe tash thom all or nothing, bravo, njo. Prap thom all or nothing, bravo, njo. Prap thom all or nothing, bravo, njo. Oh my god, what? Okej, edhe njo me bo me qëllu. Pe 17 eurove, bruda, kom dhjerë skin 278 euro. Qo kjo? Qo kjo, bro? Unë e prita që kom e hupa, e thashtë të zgasme që ashtu videon, amo se prita, bru, që kom e fitu. Okej, masi që i kena bo, që atë shumë pare, kisha thonë, për shamull me hop një hijena. Në hijena mundët me dollë dhe thëtë. Dragon Lore, që kjo gan gnir, i zdi që shledzot, është tamë në Nordic. Meduza mundat me na qëllu Neon Rider, Kill Confirmi, ose The Emperor. Unë që sish në përshamull kisha thonë, mi hop 3 copa, me shpresën, që kena me bo profit ekstrem të moth, edhe shkojnë a i hopëm 3 copa dhe thët për 600 dolar, qofëm ma mundat me na doll një Dragon Lore, të lutë na që mdel një. Një grangrir ka me mdolla? Jo, dy kill confirma kanë me mdolla. Nalu aty. Nalu të bëste sajpiri, bevlo Nalu. Sa ke kill confirmi? What? Ah, 52 euro. Minimal veri koka 1000 euro. What the hell, bro? Pe 600 eurove, bruda? Wow, pe 600 eurove këshusha na ka qëllu. The Emperor, ku kën kjo Emperor, që më refo... Oh, nuk e kom pa që tu, unë menësha që kjo jo sani ma i lirë që tu. Oh, bruda. Dhe me këpa qëllu një sniper që tu, kur zhë s'ke bo. Pa qëllu një sniper, kur zhë s'ke bo. Pra pja bojna 10 copa, pëshkojmë që shtu pja bojmë 10 copa, kuku, bruda. A mujna? A mujna 4 hita, brud! Veç pak, është edhe kjo fejdi mdo këta Star Trek no me Knife Case Ardent, jes ko ka fejdi. 4 hita, a mujna mi qëllu, bruda. Prit, një... Se hungry. Së mbira, nuk e hungry, bre... Pse nuk e hungry? Pse qashtu pëbosh? Majmun, piso, ranguton, zhirof. Tjetë është ka poska, poska që si YouTuber cases, ha? Veç në sekund, për shamull, qas kom qel, me shku qësish në 10 seconds me qel, edhe mja bo, open quickly, try again, open quickly, your time is out. Wow, kur gjo s'ke na fitu, halal koft, Adem, kur gjo s'ke fitu, heq, amë kur gjo, 19 euro i ke qu dom, mës me fitu, heq kur gjo, vlaqko. Asë në majner nuk po mu imi shti këto. Jaja, s'ko ka kjo interesant heq. Najse në tjetër për shamull qas kom qel, me qel AVP, ose AK-47, ose Desert Eagle. Hajde pi hopëm për shamull dhe Desert Eagle-a, me na qelu Prince Streami, koka 30 euro. A, mujna me hi profit që tu, po more që po mu ishe me hi profit. Pi hopëm dhe Desert Eagle, të shofëm, na qelu naj Prince Streami, ose naj, qysh është ajo... Po, Blazy, Golden Koja dhaj është nice, Conspiracy,
Oh, që knej Blazy. Ose Blazy ose Desert Eagle kënd pire. Oh, pse s'po shkon bre të Blazy? 47 euro. Ok, jena në profit. Të Blazy na kish shkut, për shamull të Blazy që 500 euro është Blazy. Amo, prap nice, prap nice. Hajde pi qesëm adhe që ton miner. Së mbira, përveç knife-it, ton acanet pi qesëm që tu. Pja bëjna qështu, qështu, qështu. Adhe së mbira, ke që to s'di sa bëjnë. Amo na ja bojna 10. Edhe aja vlen mja bo 10. Hajde parezikojmë. Pareziku sombera, e dini ju që nuk ka kur zhë pareziku. Shkojna të numër jam lucky. Një herë shkojmë të gjoshqe. U desh me shku posht bre vlovi jem. Duna mi gjithë do numëra tjera lucky une. Sa kësish në janë këtu? 24. Ha. Duna mi gjithë do numra tjerë, brda. Duna mi gjithë do numra tjerë. Mdo këtë që to numrat më nuk pëm dhezin muë. USP. Shkojmë t'i hopëm 10 USP-ja. Pja bëjna open. Edhe një USP për shambull me nadal një në iri. Kushton 55 euro. Kill confirmi 100 euro. Kjo tjetëri 200. Oh, okej. Okay. 60, 60. Ha. Edhe që si shne palidhja. Që si USP. Mujnë me në qëllu. Që t'skinin e kom, blueprintin e kom 19 euro. Sa pare i kom shti un, ide nuk ja kom sa pare i kom shti. A më sëmbira, pja bëjna na që qështu. Edhe pja bëjna me 5 qësishne. Edhe shkojmë qëtu, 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 qëtu. Wow, okej, okay, shkojmë qëtu. Wow, okej, okay, bënja tek, fill, fill, fill. Hellfire, hellfire, bravo. Ta shti prap me 5 sopa. Shkojmë qëtu, shkojmë qëtu, shkojmë qëtu. Wow, bënja tek, okej, okej. Prap me 5 sopa, hajde, mërzot, hajde, okej, okay, okej, okay. Oho, oho, oho. Mo! Pënzena keq, shumë keq pënzena në qaj, bruda unë. Unë në qaj ekstrem shpejt në zena, vlaqko. Qa u kënë dishka që na jep ke shumë fitim. Panda mdo këta. Jo, jo, panda si javlen, veç pak sëmbira, veç pak, panda nuk javlen. U këndi shka tjetër që javleke, goxha, goxha, goxha. Fire horse mu se këndë se oval, jo, elefanti u këndë mdo këta, po? 300, jo bre si javlen elefantin me hop. Ha? Mi hop një pas sopa se me na qëllu që kjo, a ma qyp sa pak bedaj për hishën profit. Ja, nuk javlen, elefantin nuk javlen heq. Kush javleke bre grizzlim do këtë javleke, apo? Tiger Tooth-e, a më që, 600 dolar ti mi hargju, shka e fund nuk mundet me dal kur farskini i shtrejt. Veç pak, grizzly nuk u kon, nuk u kon grizzly, u kon një tjetër bre, kush u kon bedjem? Zebra, prit? Po zebra u kon, po, 200, a? A u kon zebra mërdoj. Ska der, që, 10 sopa 400 euro, edhe kjo nuk pjavlejka, a më hajt. Ska der, pja bëjmë na qështu, të shofëm qa mundet me na qëllu. Ajde, ajde, ajde. Good knife, nighty mundet me na dol. Nice në tjetër, oh, te flip automatikit na kish dal një knife, a i kishim fitu. Jepi bedhe pak për para. A ma kënej, a kojna nice në shtrejt 500 euro. Okej, okay, në plus kena hi, what? Shkana ka kushtu shtrejt këtu? Good knife-i. Oh, vulkanin na ka qëllu. Oh, Asimovi na ka qëllu, nice. Oh, USP-ja, me shopi, nice. Një minimal vel, ah, okej, okay, okej, okay, okej, okay. Sko ka shtrejt, sko ka shtrejt, ah. Nëjse, sko dert, pi qesëm keq që to qështu, me shpresën që me kop dishka big. Shkojmë na 5, ja bëjmë sëmbira, e dhe sëmbira, mja bo, oh, bre bro, 3 hita, o, kam vjen mja bo. A mja bo 3 hita, ajde një, bravo. Hajde, dy. Shark, këshuni sëmbira. 30 euro. Këshuni tash. Dragon Lore. Pre që hic pe këshuri sëmbira. Hic nuk pe këshuri, liresht ju muni me këshur për muë. Tash kam e më qëllu Dragon Lore. Kam e më qëllu Dragon Lore, Sambira. Kam e më qëllu Dragon Lore.
kanë të më qëllu Dragon Lore, po së më ka qëllu. Sambera, nuk më ngina unë nuk më ngina. Nuk më mu i bruda veç me qikaq, bra. Nuk ja vlen, ja bëj 5, ose t'ja bëj 10, pja bëj 90. Nuk ja vlen, sambera. Nëse dojna me dalin profit, nuk ja vlen. Pishtim që shtu direkt 1, 2, 3, 4, 5. Ta shti 5 edhe 5, 10. Edhe 5, 15. 16, 17. Bravo, easy. Ta shkojmë edhe knej nalt. Bravo, easy. Lut da zot. Ta shkojmë edhe që tu posht. Bravo, easy. Cappuccino. Money comes. Money goes. Cappuccino. Nusreti. Edhe bonem flip knife automatic. Nice, okay. Miro kem kalu se kem bo blet budalakia. Abo miro. Okay, kështu që sëmbira, s'po kom tjetër shka mi thonë. Mësër me bo like, share, subscribe që të video. Nëse nuk man këni bo follow në Instagram, bo mani follow në Instagram. Instagramin e koma demi knej. Ju dua shumë sëmbira, like, share, subscribe tonat mira. Shkoni Panda Skins edhe sëmbira. Bye bye.